Të dashur miq të pasdites, jemi sërish së bashku dhe kam kënaqësinë që studion këtë tavolinë ta ndaj me dy kolege të mia, të cilat janë edhe pjesë e një projekti shumë të rëndësishëm dhe interesant lidhur me solidaritetin. Janë po ashtu edhe pjesë e MMS-s, Shoqatës së Studentëve të Maqedonisë, dhe për t'na treguar më tepër, do jenë këtu së bashku me mua për t'na treguar më tepër për projektin e tyre të fundit. Përshëndetje Rita Ajdaraga dhe Vesa Sedaliu. Përshëndetje. Si jeni vajzat, ju pyes një herë në këtë periudhë fund viti? Si ndjeni? Së pari, faleminderit të gjitha për ftesën. Vërtet është ndjerë për mua dhe Ritën të jemi aty së bashku ta kalojmë këtë pasdite. Dita shumë mirë, si studentët të mjekësi sot pak mësim, pak përgatitje për të ardhur aty, edhe kështu, ja ku jemi. E kam parasysh, Rita. Pak me stres, pasi që vinë afrohen provimet, edhe pse është fund viti, janë festa, duhet të jemi të gëzuar, mundohemi që sa më në mënyrë pozitive të kalojmë këtë kohë, pak më stresuese. Dhe një, para se të kalojmë tek tema e solidarizimit ju, a bën një dhurata për vitin e ri? Po. Po? Po. Kemi edhe një tradit në organizatë, si Kritsenta, që e bëjmë çdo vjet edhe do bëhet shumë shpejt tani prap. Bëjmë dhurata njëri tjetrit, pa e ditur se kush për kë e bën atë dhuratë. Tani për organizatën, a mund të më tregoni pak në pikat e shkurtra diçka më tepër? Po, para ata të cilët nuk e njohin, se mua më vjen shumë interesant që po pyes për diçka që e di dhe jam pjesë edhe vetë personalisht. Po, atëherë në kështu, organizata jone ka emrin Shoqata e Studentëve të Mjekësisë në Maqedoni, është organizatë më e vjetër 75 vite, pra themelimet, si që dini edhe ju, janë prej nga themelimi i Fakultetit të Mjekësisë. Kryesisht puna jone është duke punuar në sektorin e shëndetit publik, në edukimin mjekësor, në punë me të drejtat të njeriut dhe gjithashtu punojmë edhe për edukim të shëndetit seksual. Gjithashtu diçka që neve na veçon si organizata është që kemi shkëmbime studentore, pra kjo do të thotë se na mundëson që studentat tonë që studiojnë në Shkup dhe Tetovë të mundet të shkëmbehen, do me thënë të bëjnë praktik në shtetet të ndryshme. Kemi shtetet si Turqia, si Italia, Brazilia dhe kështu me radhë. Përveç se që shkojnë studentat tonë, në për këto shtete gjithashtu na vinë edhe aty studenta dhe bëjnë praktikë. Pra këto janë diçka që mund të veçoj që është diçka më e afër për ne. Dhe shumë interesante dhe shpresoj që të rrojë sa më gjatë kjo organizatë dhe të zhvillohet sa më tepër. Doja t'ju pyesja të dyja, se çfarë nënkupton solidarizimi, solidariteti, si term, si fenomen, si gest? Për neve besoj që do thoja është një kaos për të ndihmuar një grup të caktuar ose për të simpatizuar me dikë që kalon në një periudhë të themi specifike në jetën e tij. Vesa, për ty? Definitivisht atë çka përmendi Rita dhe mund të shtoj që kauza mund të jetë edhe pozitive e negative, thjesht do me thënë të jetë mbështetje për atë grup ose njëri që është duke kaluar diçka, po marë parësysh çka është, t'i gjendesh në ato momente. Dhe një unë që në fillim ju prezentova si ju kam kolege, pra jeni studentet të mjekësisë, jeni doktoresha të ardhshme. Sa mendoni se lidhet profesioni juaj jonë me solidarizimin, sa duhet ne si mjek të ardhshëm të jemi solidar, si përveç asaj pjesës si njerëz të përditshëm? Mendoj që definitivisht baza e secilit jo vetëm mjek, po e secilit njeri në botë është të jetë të ketë solidaritet edhe të jepë mbështetje për të gjithë të tjerët edhe të shikon të gjithë njësoj. Kështu që mendoj që sidomos për profesionin tonë është shumë e rëndësishme pasi që se cili njeri një ditë mund të mendojët në një pozitë që të jetë pacient edhe mendoj që është shumë e rëndësishme që të ketë solidaritet në çdo rast në profesionin tonë. Vesa, mendon se çdo njeri, çdo punonjës mjekësor duhet ta ketë me patjetër këtë kriter që të jetë i denjë për të punuar me njerëz në aspektin e mjekësisë? Po shif, Algjira, neve si studentat të mjekësisë, gjithashtu edhe vetë doktorët kur diplomohen, në momentin që diplomohen si që di dhe ti është që duhet ta bëjnë në betimin të Hipokratit. Më thonë, për ata që nuk e din, edhe për popullin, në fjalë të shkurta është një betim ku punoj si mjekësor, betohet se do punoje për të mirën e pacientit. Pra, solidariteti është diçka që duhet ta ketë, po gjithashtu është diçka që na detyrohet ta kemi ne si punonjës mjekësor. Kështu që janë njëra me tjetërën shkojnë në proporcionet të drejta. Po sa mendoni se është dorëdhënë shoqëria jonë?
Realisht, mendoj se shumë. Edhe unë. Pse mendoni kështu? Se këtu nuk do isha shumë dakord me ju, por më tregoni pak, pse mendoni kështu? Pra si që përmenda dhe si që edhim, ne jemi më në organizatën ku jemi, dhe çdo ditë kemi mundësi të shohim situata nga më të ndryshmet, ku shohim doktorat, ku bëjnë punën e vetë. Në më thonë, njësë prej mjekësia prej doktorat, ato që ka shohim ne çdo ditë. Sa dalim prej vetës që të mundet të ndimojnë, në për koridore njerëzit njëri me tjetërin, dikush nuk e diku ashtë, dikush tjetër jep dorën, ne si studenta ndimojmë, gjithashtu edhe rrugës, ka ndodhur rast të shku pjesht vend i madh, kur dikush ka patur nevoj, a qofë për telefon, a për autobus, a, dhe më thënë, këto janë shembuj ka e përdiqmja, po që tregojnë që jemi si popull që duam të ndimojmë, shkaku që duam edhe vetë ndimën. Mm-hmm. Edhe duke qenë edhe në organizatë, edhe për projektin kemi projekt SOS Baba Dimri, i cili është pikërisht për dorëdhënie, për të hapur shpirtin dhe njerëzve të cilit kanë nevojë. Rita, në të njëjtin mendim me Vesën? Definitivisht po. Mendoj që shumë më shumë si popull jemi mësuar të fokusohemi në gjërat negative, mm-hmm. por realisht ka shumë pozitivitet rreth neve dhe vetë projekti unë, do të thënë ka qenë projekti im i parë edhe fotografit, ka qenë projekti im i parë në shoqatën tonë, edhe nga aty ka filluar gjithçka, gjithë aktiviteti im në shoqatë, edhe është definitivisht një projekt që e mbaj shumë afër zemre dhe kam shumë qejf dhe definitivisht ka shumë njerëz që ndihmojnë. Vesa përmendi pak më parë se edhe ne si student ndihmojmë me njëri tjetrin edhe njerëzit, domethënë në korridore, edhe kur shohim njerëz, dhe do doja të ndaja një moment interesant që më ka bërë përshtypje shumë shpesh se ne nëpër grupet tona shpeshherë shpërndajmë lajmërime kur kërkohen grupe të xhakut, grupe specifike të xhakut. A mendoni se janë edhe të, domethënë ka edhe atë efektin e vetë që janë nxënësit ata të parë të cilat më njëherë lëshohen dhe shohin se t'ju gjenden më njëherë në ndihmë atyre njerëzve, në çoft se mundi ndihmojnë duke dhuruar ata xhak ose duke gjetur dikë tjetër që t'i jap xhak për atë grup të cilin kërkohet. Po, definitivisht, mjekësia është profesion human, edhe është, mendoj se duhet ta kesh ndjenjën brenda vetë, ti jesh human, edhe të punosh në mjekësi. Si që thatë, bashkë për para disa ditëve kishim një postim të tillë dhe e pashë se me njëherë u gjetë edhe grupa e gjakot, po më ka ndodhë raste kur neve vetë si studenta, bile unë me shoqërinë, është kako që grupin e gjakot e kam zero negativ dhe si që dimne në mjekësi, është pak mira. Tani, gjitha ata që ka nevoj, besoj se Vesa të jetë në dispozicion. Po, njofë edhe disa kolego, ashtu dhe njëri tjetëri në njoftojme që shiko, se unë jam kjo grupe gjakot, në qofë se mos e dhe nëzoti, po ke nevoj ti, ose dikush afër ty, më njofto dhe para prakisht në gjithë grupin, edhe në gjithë shoqërinë njëri me tjetërin e dimë çfarë grup gjaku jemi edhe mos e dhe në zoti prap do them nëse ka nevoj të ndimojmë. Por se si njërës jemi po, dhe gjithë shka më të ndodhë. SOS Baba Dimri edhe këtë vit nuk i harron fëmijët. Më tregoni pak për këtë projekt. Tani, do doja të dëgjoj edhe nga Rita diçka, sepse me qënë se e ka pas të projekt të partë, po i ndrisin si të këtë moment. Më tregoni të këtë si është ajo ndjesia. Është vërtet një projekt që të jep një pikpamje tjetër të jetës. Mm-hmm. Do me thënë, jashtë asaj që neve kemi çdo ditë stresuese, që ditën jemi në obligimet tona akademike dhe kemi provimet, kemi stresin e madh, definitivisht shikon një anë tjetër të jetës edhe fillon të jesh shumë falënderues edhe për gjërat më të thjeshta gjatë ditës që i bën, për një takim me shoqe, ja kështu, për një kafe që do e pish, për një të dalur në diell që do e kesh një shëtitje, definitivisht të jep një pikpamje komplet tjetër të përgjithshme. Si fillohet ky projekt? Projekti fillohet me mbledhjen e vullnetarëve, të cilët janë mund të jenë studentë mjekësisë, të farmacisë edhe të stomatologjisë, mos gaboj. Domethënë, mbledhen vullnetarët, të cilët do mbledhin ndihmat në markete të ndryshme në Shkup. Zakonisht bëhet në bashkëpunim me Vero Marketet. Kemi neve shtandet specifike që i kemi në të shoqatës tonë, edhe aty domethënë i njoftojmë njerëz të rastësishëm që kalojnë që kemi një aksion humanitar dhe mbledhim ndihma ushqime, jo para, kryesisht mbledhim ushqime, mm-hmm. dhe ata sipas dëshirës çfarë të duan mund të japin donacion ose mund të japin ndihma materiale nëse
nëse kanë dëshirë. Meqense projekti zhvillohet domethënë nga vullnetarët, qëndrësisht nga studentët e drejtimeve të cilët i përmenda. Sa janë të interesuar studentët për të qenë pjesë e këtij projekti specifikisht? Realisht shumë, domethënë ky projekt më daton prej vitit 2007, domethënë prej 2007-s dhe deri tani çdo vit kemi vullnetare të cilët duan të bëjnë pjesë e këtij projekti. Bile prej vjet u detyruam që ta hapim, domethënë mundësinë edhe për studenta, jo vetëm të mjekësisë, po siç tha edhe Rita, edhe të farmacisë, edhe të tjerë studenta ku studiojnë, për të qenë pjesë e projektit, sepse realisht është diçka shumë e mirë. Sa ofrohen njerëzit për t'ju ndihmuar? Dhe më thënë, kanë atë interesin kur ju shohin me mantila, sepse të një arrova ta theksoj, për unë e di këtë gjë, se e di që vishenit, dhe më thënë, me mantila, të dalohet që i ka të bëjt diçka lidhje me mjekësin, dhe sa ofrohen njerëzit që vinë ju pyesin, dhe pastaj, a janë ata me njëherë të gatshëm, a janë mosbesues, ose me njëherë janë të gatshëm për të ndihmuar? Po, në fillim të them të drejtën, na shohin pak si me një çka po ndodh, a jemi duke reklamuar diçka, po megjithatë kur na shohin prapë të rinjë me mantil, kur i afrohemi ne vetë popullatut, normal aty ose asaj që duan, ja shpjegojmë se jemi studenta të mjekësisë, do të thonë me këto fjalë jam studenta të mjekësisë, i tregojmë se jemi duke mbledhur donacione siç tha dhe Rita, do të thonë vallëqofshin ato për në pako ose donacione. Edhe në qoftë se hasim dikush që nuk na beson, atëherë në shkaku edhe fati i mirë joni që kemi shumë të dokumentuar fotografi edhe i tregojmë punën një vit para ose dy vit para edhe na besojnë me një herë, se ma kur janë në fakte nuk mund të lëvizësh prej fakteve. Kështu që dhe besoj se i besojnë shpejt. Po. Dhe besoj se po. Pastaj në atë moment thonë që okay, patjetër. Sa zgjat si projekt mesatarisht? Rreth 2-3 javë, prej momentin e parë, 3 javë prej kur fillohet me punën e vullnetarëve për shitoret e ndryshme. 2 javë pasi që mblidhen donacione, do me thënë për afërsisht 2-3 ditë pakot bëhen në hapsirat e dekanatit që i na i sigurojnë ata. Mblidhemi prapë të gjithë vullnetarët edhe gjithë organizata kyçemi realisht në këtë projekt edhe i bëjmë pakot me atë parim që në çdo pako do ketë njësoj ushqime dhe të njëjtat lloje të ushqimeve. Edhe pakot pastaj mblidhen të gjitha në një vend dhe dërgohen nëpër institucionet që i kemi që kemi lajmëruar që do dërgojmë pako. Por para se të kalojmë tek institucionet, meqense edhe përmendi se në çdo pako duhet të ketë një lloj gjëra. Çfarë gjëra ka zakonisht brenda në një pako? Do ketë çokolata, patatina, ndonjë lëng frutash. Këto janë gjërat kryesore që i kanë qejf fëmijët edhe. Edhe besoj se ata janë shumë të ndur kur ju shohin. Për këtë dedikohet ky projekt, sepse njerëzit besoj se dhe këtë e kanë shumë të paqartë se për kë, ku shkojnë këto ndihma? Të cilët fëmijë janë më tepër të fokusuar këto paketa? Atëherë, ne si organizatë kanë një shkak pse ky projekt bash është afër zemrave tona, është shkaku që ky projekt është për ata të cilët kanë nevojë më shumë, edhe janë grupe të cilët janë, si të them, për grupat të cilat kanë nevojë për më shumë dashuri. Në këtë grupë hynë fëmijët pa prindër, fëmijët të cilat luftojnë me smundje të rënda, fëmijët me nevoja të posaçme dhe me radhë. Se temat janë shumë të mëdha kur them me nevoja të posaçme, domethënë hynë më shumë. Se kanë qenë edhe spitalet dhe institucionet përkatëse, domethënë varësisht se në cilën kategori është fëmija, bashkëpunuese në këtë projekt. Realisht shumë. Edhe besoj se kjo është një lajm shumë i mirë. Shumë. Edhe këtu dua ta cek profesor doktor Sonja Bojagjieva, e cila më ky është viti i dytë ku del edhe ajo vullnetare në përmarkete të ndryshme bashkë me studentat ti afrohet popullit ose njerëzve që hynë në përmarketa dhe ti tregoje që neve si studenta jemi duke marrë këtë iniciativë dhe të mundet të gjithë së bashku të mbledhim sa më shumë pako për fëmijë, do me thanë rri me orët të tara. Dhe besoj se me qënë se i përmendët dhe profesorën tonë,
është edhe një dëshmi më tepër se njerëzit kur duan të bëjnë diçka mirë e gjejnë kohën. Po. Dhe besoj se këtë e kanë dëshmuar edhe studentët apo jo. Meqense ne jemi shumë të ngarkuar siç e përmendi pak më herët edhe Rita, por kur kemi edhe rastin e profesorishës, besoj se tani nuk ka marrë vetime sepse nuk mund që të jemi aty për të ndihmuar për një njerëz. Ashtu është me të vërtet, biles dua ta cek se vjet pikërisht profesoresha kishte ore 24 ore linte në spital dhe më njëherë pas asaj erdhi bashkë me neve. Do më thonë më njerëzore dhe më humane pe kaq që mendoj se mund të veje, po gjithashtu edhe studentët. Për shembull unë me studentat të cilët jam në grup, më thua në vesat lutem të mbarojmë me ushtrimet pak më shpejt, informoj asistentin se jam unë pak kështu si më e gjallë, që të mund të shkojmë të vëlluntojmë të mund të mbledhim pak. Do më thënë është një ndjenjë veçantë, ku të gjithë mundojnë të japin nga një krah që në fund rezultati të jetë sa më mirë dhe pozitiv. Si ka qenë rezultati këtë vit? A keni bërë grumbullimin e pakove sepse ka përfunduar me sa di grumbullimi, tani vetëm ka mbetur paketimi faktikisht i të gjithave. Grumbullimi zgjateve sot deri në orën 7, mos gaboj, në marketet Vero. Prej nesër do fillon të bëjmë pakot, të paketojmë, edhe pastaj do fillojnë të dërgohen. Domethënë, definitivisht institucionet me të cilat ne bashkëpunojmë na mirpresin aq mirë edhe çdo vit para dhjetorit thrasin në telefon, pyesin kur do vini prapë se fëmijët ju presin edhe është shumë një efekt. Kështë të lenë pa fjale dhe pa fikse ashtu. Shumë djenje mirë. Sa pako ka mesatarisht në për këto aksionat? Po, të them të drejtë, në vitin nga viti ndryshon, po mund të cek pak me krenari se vjet arritëm deri në 800 pako, a ka patur raste kur kemi mbledhur dhe 1200, dhe më thënë. Varet. Shumë, domethënë, një numër shumë i lartë. A mendoni se ka ndikuar pak edhe inflacioni në këtë? A mendoni se nëse çmimet ishin pak më të lira, do kishte edhe më shumë pako? Absolutisht po. Absolutisht. Sigurisht faktorët janë të ndryshëm, po mendoj se faktori kryesor është pikërisht inflacioni dhe të mos e injorojmë faktin se dita ditës ka dhe më pak njerëz në përmarkete, sidomos në qofse nuk e regulojmë ne orarin, diçka që na përket neve. Normal, mundohemi si organizatë që ta gjejmë atë kohë ku ka njerëz më shumë në përmarkete, po çdo faktor është i ndryshëm. Deri më tani, sos Babadimri ka qenë vetëm për shpërndarjen e pakave, apo jo? Po. A mendoni ndonjëherë që të bëni edhe ndonjë aktivitet tjetër, ndonjë blerje të lodrave, të teshave, diçka tjetër ose ndoshta edhe që mund ta keni realizuar deri më tani? Po. Atëherë dua ta cek biles me krenarise. Do flas për vjetë, me që vjetë e kemi mbëllur. Vjetë patëm rastin edhe mund të them edhe nderin që me të hollat të cilët mblodhëm, blemë 4 aspiratorë për klinikën e pediatrisë dhe një stetoskop. Një vit para prakisht, dhe më thënë një vit para asaj, donacion e dhamë për një vajzë cila kishte nevoj. Disa vite para asaj, dhe më thënë, me të hollat kemi mbledhur lodra dhe shofim vitin nga vit shikojmë çka nevoj edhe ashtu edhe neve regulojmë dhe në çdo vit sjell vështirësi të reja ose mundësi të reja dhe si pas atyre regulojmë edhe neve këtë vit a keni ndo një plan ose do shihni njëherë si do keni dalë me grumbullimin? Atëherën mënyra e të mbledhurëve pak e shkon kështu në qofë se i kemi pakor neve dhe më thonë fillon me përgatitjen e pakove. Në qofë se shofim se nuk kam mjaftushëm pako, atëherën të holla që kemi të mbledhura, i shfrytëzojmë për të blerë edhe më shumë sende që të kryojmë edhe më shumë pako. Në qofë se shikojmë që kemi mbledhur mjaftushëm numër, do më thonë atë numër që shikojmë ne të arsysha, me të holla që në mbeten, shikojmë të shfrytëzojmë në fakt të bëjmë mire diku tjetër. Po si do tjetë, gjdo gjithë që mbledhim nga ne dhe jepet. Në më thënë, asë një gjë nuk është dhe e mbajmë për në. Absolutisht, dhe besoj se nuk ka njëri që e dyshon, nuk ka njëri që e dyshon këtë gjë. Pak më parë Rita përmende se kur fëmijët i marrin ato, është një këndarësi e veçantë. Më thuaj pak, si është këndjesi? Në më thënë, gjë e parë që ndodhë është, e kemi, janë fotografi është edhe Nikola, i cili vishet si Baba Dimri. Se këtu edhe duja të ndalësh, a kush është Baba Dimri zakonisht? Dy vitet e fundit ka qënë Nikola, i cili ishte oficer vjetë lokal, si vjetë nacional, i sektorit për të drejtat e njeriut, edhe vishet si Baba Dimër, edhe shkojmë në për institucionet e ndryshme,
Dhe ato busqeshja, ai gëzim i atyre fëmijëve definitivisht nuk harrohet. Edhe kur i marrin pakot, kur i hapin, tregojnë njëri tjetrit se çfarë kanë marrë, edhe bëjnë foto me babadimrin, ajo është një eksperiencë shumë e veçantë dhe definitivisht i e shpresoj që gjithkush ta përjeton dhe ta shikon se si shkon të gjithë projekti. Duke si diçka shumë e shenjtë në fakt, shumë interesante. A është diçka që ata e presin, a janë të informuar paraprakisht që do të vi babadimri i mamës së saj ose ju thjesht shkoni surprizë? Varet nga institucioni. Mm-hmm. Në shumicën e vendeve ata informojnë paraprakisht për shkak se, domethënë duhet të marrim edhe pëlqimin nga prindët për të bërë foto, pëlqimin nga prindët për ta organizuar këtë projekt. Domethënë në kryesisht fëmijët janë në DNA se po vjen babadimri edhe po vjen dhuratat, po definitivisht nuk mund ta presin atë që ne u asjellim, atë gëzime dhe atë pozitivitet. Dhe një detaj që e përmende është se ata u atregoj njëri tjetrit se çfarë kanë, në pakot e tyre. Dhe faktikisht janë të njëjta gjëra, por këtu do duhet që të përmendim sërish atë që në çdo pako duhet të kenë të njëjta gjëra. Besoj se kjo edhe më tepër e ka shtyrë që ti qëndroni besnik kësaj. Këti fenomeni. Absolutisht. Dhe me thënë, ka pasur raste kur më pak në donacione gjenden lëngjet e frutave, edhe me ato të holla që i mbledhim, shkojmë edhe blejmë më shumë lëngje fruta, sepse më pak dhurohen nga njerëzit, edhe shkojmë që t'i plotësojmë pakot që mos ngjel asnjë fëmijë me diçka mangët. Ky projekt zhvillohet në Shkup, por jo vetëm në Shkup, pasi zhvillohet edhe në Tetov nga studentët e Tetovës, nga studentët e mjekësisë dhe drejtimeve mjekësore. Si është ky si projekt atje? Atëherë dua të cek se studentat të cilat e realizojnë këtë projekt në Tetovë janë në pjesë e MMSA-së. Do me thënë, neve si MMSA kemi dy lokale, njëra është në Shkup, tjetra është në Tetovë dhe në Tetovën, normal, do me thënë, në vendet të ndryshme, në mënyrat të ndryshme punohet, me gjitha të qëllimi është i njajta. Edhe atje, në për male, mbledhin donacione, mbledhin produkte, bile, do thosha se në Tetovë janë edhe pa më kreativ se neve. Sepse mundësojnë të ketë, do me thënë, të shkojnë në kino, mundësojnë të ketë do një festë të fund vitit, ku bëhen normal mbledhje të donacioneve që të munden ato, mandejti shfrytëzojmë për të bërë pako. Do them se janë shumë më kreativ se neve, po definitivisht edhe populata në Tetovës mund të themi se japin më pak, japin të gjithë shumë. Me gjitha da studentat atje ashtu kanë vendosur edhe në kush jemi ne të ndalojmë, bile i përkrahim me të madhe. Do besoj se është një mënyrë shumë interesante, sepse kështu përveç se përfitojnë shpirtërisht edhe zbavitën studentët në këtë rast, sepse me një mbrëmje të organizuar, zbavitëse, ata edhe qirirojnë ato energjit negative dhe marin energji pozitive, sepse qëllimi për këtë mbrëmje është shumë i bukur. Shumë. Po ne në Shkup do kemi në njëherë? Po pa tjetër. Apo s'kemi kone? është në planifikime, të vetën, janë në planifikime për vitet e ardhshme, absolutisht. Me gjithë se edhe shumire edhe e theksove se edhe në Tetov japin shumë. A menoni se Shkupi ka përparësi me gjithë se është kryeqitet, ka madhe për njerës, fakultetin do shta është më i madhë, janë edhe drejtimet e tjera, njerëzit, do me thënë, ka më të për njerëz. Nuk e ditë, disa krahasime ose nuk vërehet kjo tek ky projekt? Realisht, jo. Shiko, Tetovën e kemi edhe pak më të re në punë. Do me thënë, është një 4 vjetë e vjetër, le të themi. Ka më 3 vite që ka filluar punën me SOS-in edhe mund të them që do me thënë, edhe pse është si qytet më i vogël se Shkupi, vërtet njerëzit kur e shikojnë që kemi qëllime të pastërta edhe ata nga shpirti, japin aq sa çmundën. Domethënë ne shpeshherë hasim njerëz ku mendojnë se duhet na sjellin çokoladat të mëdha prej Milka, a nuk e kuptojnë që neve si studenta jemi të kënaqur edhe na mbaron puna, qoftë edhe një krem banan. Domethënë nuk ka nevojë të jetë diçka shumë e madhe dhe kur ja tregojmë këtë gjë njerëzve atëherë thonë, po, në rregull. Okej, po shkoj të marr një paketë tash. Po, ka raste ku dua ta cek vjet, domethënë ishte
i ashtëm një njeri ku bleti diku 20 çokolata milka të mëdha, edhe ne gjithë u çuditëm, thonë, wow, a e kuptoj ti çka i tham, e di, pa tjetër shumë të falimderuar, ma ka edhe njerëz ashtu që, kur e kuptojnë se një krem banan, si që thash, në mbaron punë, blejnë pakot mëdha me krem banan, edhe në ato në mbarojnë shumë punë, edhe... Mjafton që të ketë diçka sa për ti, po, sa për ti gëzuar. Nuk bëjmë ndonjë dallim që çka mund na japin ose si mund të japin ose ta vlerësojmë diçka që blihet më shtrenjtë ose më lirë. Pse për ne çdo gjë është e shtrenjtë, domethënë në shtëpi e vlerësojmë shumë me vërtet. Dhe sidomos besoj se edhe ata fëmijët e mendojnë fiks në të njëjtën mënyrë. Nuk besoj se do shkojnë që ti kontrollojnë çmime se sa janë, por ai gëzimi aty në atë moment, besoj se unë si e rritur më bëhet çefit më jap dikush një pako me çokoladë e lëre më një fëmijë. Mendoj e kështu Argjira, siç e përmendë pak më parë se se rritës i ndritin sytë vetëm kur flet për projektin. Po. Atëherë mendoj fëmijë të vegjël edhe 4 herë më shumë syt i ndrit. Si do të thënë është një ndjenjë me vërtet e veçantë dhe mund të them me plot gojë se kam fatin që të jem pjesë e kësaj organizate që organizon diçka kaq të mirë. Tani ju jeni pjesë e organizatës, pjesë e projektit, pra ka një eksperiencë interesante, unike, që do kishit dashur që ta ndanit me ne? Atëherë, kisha dashur përveç kësaj të vlen të përmendet që të gjithë studentët së cilët punojmë në shoqatën tonë, i bëjmë këto aktivitete jashtë obligimeve tona akademike dhe jashtë orarit mësimor. Është punë vullnetare edhe ne punë e sakrifikojmë edhe punojmë në kohën tonë të lirë për të bërë projekte të tilla, siç është SS Baba Dimri, kemi gjithashtu edhe kongresin që organizohet çdo vit, është kongresi i studentëve të mjekësisë dhe të mjekëve të ri. Gjithashtu tani kishim edhe konferencën e prezantimit të rasteve klinike, edhe definitivisht aktivitetet tona zgjasin nga janari deri në dhjetor pa ndalur edhe pa u lodhur definitivisht. Po në një aktivitet mosbavitës jemi gjithë sy e vesh. Të them të drejtën për neve që jemi në Mumsa, çdo gjë na duket zbavitse, se pse do them, se siç e përmenda pak më parë, punojmë në disa sektore të ndryshme, okay. Edhe studentat kanë mundësinë të zgjedhin të cili sektor janë. Edhe varësisht të cili sektor janë, organizojnë vallëqofshin ligjërata, vallëqofshin ndonjë projekt diçka tjetër në bazë të asaj çka intereson. Edhe normal, më përpara e kemi organizuar edhe festa për studentët të mjekësisëve, po të them drejtën pas Covidit, pak disa sende janë ndryshuar, po pse jo edhe ti rikthej më festat? Pse jo? Pse jo? Edhe pse, do të shtoj në kongres edhe në konferenca, festat nuk mungojnë, do të thonë çdo pas asaj vazhdojmë me festën, po ashtu, kështu që për ata të cilët nuk janë pjesë e organizatës e kësaj, do të thonë më mos has, fatkeqësisht, a mund të antarësohen kur të duan ose ka një orar fiks? Si shkon kjo si procedurë? Atëherë, unë ka 2 vite më që jam president organizatës edhe bashkë me ekipin vendosëm se është shumë mirë që kur të duaj studenti vetë bashkan gjitet. Ka studente që janë viti parë edhe nuk ndijen të gatshëm që të bëjnë me njëherë pjesë një organizate. Se stresi është i madhë. Do filloj prej vetes, unë jam prej Prespa. Kur erdha në Shkup, mendoja se jam në New York, jo në Shkup. Ndryshimi ishte shumë i madh. Besoj se këtu të bashkangjitemi edhe unë edhe Rita, duke qenë se edhe ne vim prej vendeve më të vogla. Po bashkë edhe ju. Edhe në fillim nuk më shkonte në mend që të bëhem pjesë e diçkaje se më dukshe se fakulteti edhe asnjë gjë tjetër. Prandaj lëmë dyert e hapura, po shikojmë që mundësisht në çdo 6 muaj ti hapim ato, si të them, regjistrime, le të them, po dua të cek se nuk është që pranojmë të holla, si që ka dhe organizatë, do më thëmë, kush do thjesht në thotë, ne duam të bëjmë pjesë në Mumsa, sa mund të jemë pa djetër që përgjigja jonë është po, se punojmë në këtë mënyrë, jemi të hapur për këdo student që do të mësoje dhe të përparojë. Madje kjo është edhe motoja e organizatës tonë, pra, si kush jemi ne, prap do them që të themi jo. Pra ta ekzistojmë, edhe prandaj edhe jemi atë. Që të jeni sa më afër studentëve. Po përsa i përket projektit, meqenëse ka dikush ndoshta tani e dëgjon, a mundet që të bëhet tani pjesë
duke dhuruar një pak ose diçka çfarë dëshiron vet, sepse siç e thatë edhe ju nuk janë të përcaktuara. Kështu, pasi që ne jemi duke mbyllur projektin, më domethënë prej nesër fillon paketimi, patjetër që nëse dikush do këto 2-3 ditë të dhurojë diçka, mund të na lajmërojë në Facebook, domethënë nëpër rrjetet sociale, në Instagram, edhe të na thotë. Edhe patjetër që do i pranojmë. Megjithatë të kyçet kaq vonë me fatkeqësisht nuk mundet se më ne i kemi ato regjistrime edhe kemi diku 60 vullnetare të cilët gjithë duan të jenë pjesë e përgatitjes të pakove, gjithë duan të shkojnë fëmijët, edhe prandaj edhe kemi limite. Megjithatë të përdonim patjetër që po. Po, ma rastin që me që ky vitu përmbyll, le ta kene në mundje studentat, edhe kush do që ofte, du më thënë, jo vetëm të mjekësisë, që viti tjetër është në brapa ne, kështu që prap do ketë regjistrime. Duhet ta kemë parasysh. Me qënë se ju në MMSA bëni dhe aktivitetet të ndryshme, projekte të ndryshme, si që përmendi dhe Rita, a menoni se vindi jo një kufizon do shta studentën, që ofse do kishin pas në një kusht më tepër, në një mundësi më tepër, do kishin bërë edhe projekte më të mëdha edhe më ndryshe edhe më të gjëra se veç të fokusuara vetëm në Shkup ose vetëm në Maqedoni? Ose jemi mirë edhe kështu si jemi? Realisht të flasë, duhet të atëse këtoj se më jam ka 2 vite në këtë pozit që jam, edhe nuk mendoj se jemi të limituar. Dhe me thëna, për ata që nuk e dinë, po grand projekte ka gjatë gjithë vitin, ato janë projekte ku mund të aplikosh me ide të tënde dhe t'i realizosh. Ka organizatat të ndryshme të cilat ofrojnë mundësi të ndryshme. Ne kemi fatin që t'jemi pjesë e federatës më të madhe të studentëve të mjekësisë, ku shikojmë gjërat të ndryshme në momente të ndryshme dhe realisht mënyra se si u thiqemi ne si organizatë mund të them që është në standarte shumë të larta dhe nuk na ka munguar deri më tash diçka. Po edhe në qoftë se shikojmë që diçka na mungon atëherë si tim, domethënë si grup vendosim që ok, në këtë moment na duhet kjo gjë ose duhet të përmirësohemi këtu, edhe e shikojmë që të mund të përmirësohemi në atë lëmi. Vajza, kemi ardhur në fund të kësaj bisede, e cila unë nuk dua që të mbaroj asesi, por kemi ardhur edhe në fund të vitit dhe jeni ndër të ftuarat e fundit për 2023, pasi kemi këtë javë dhe javën tjetër, dhe unë do doja që personalisht të uroj MMSA sa më shumë suksese, por edhe juve të dyjave si studente me nota më të mira, me sa më shumë provime të kaluar dhe sa më shumë qejf në jetën tuaj. E një të shkojnë për ty. Shpresoj. Faleminderit shumë që ishte pjesë e studios tonë sot. Edhe suksese sidomos për projektin, shpresoj që të kemi dhënë një mesazh deri tek shikuesit tanë dhe të jenë të vetëdijshëm për vitin e ardhshëm, siç edhe e thaj, viti i ardhshëm sjell mundësi të reja, kështu që besoj se të gjithë do jeni interesuar për të ndërsuar. Faleminderit për ftesën, edhe ti them të gjithëve që na shikojnë që s'ka nevojë të vijë viti i ri të bëjmë diçka të mirë. Çdo ditë është ditë e re, mundësi e re për të ndihmuar edhe për të bërë diçka më mirë, kështu që sikush mund ta shfrytëzoje çdo ditë për të qenë më afër atyre që kanë nevojë, a qofshin edhe të afërmit ose familjes të vet. Kështu që faleminderit edhe një herë, ishte kënaqësi. Unë nuk kam që atë shtoj më tepër, besoj se Vesa i përmbledhi të gjitha, Rita? Edhe unë s'kam që të shtoj seriosisht, faleminderit për ftesën edhe që na dhatë mundësinë që të shpalosim atë që neve punojmë çdo ditë me aq shumë dashuri dhe me aq shumë vullnet. Ishte kënaqësi për ne. Faleminderit. Faleminderit. Ndërkohë ne miq tani do të bëjmë një shkëputje shumë të shkurtër publicitare për të rikthyer në pjesën e fundit të emisionit.